Cornelia Joti, gazetare nga 2CNN. Ndoshta një pyetje për drejtuesit e Institutit të Shëndetit Publik. Vaksinimi detyruar apo si shënjet ndryshe, vaksinimi me afate për kategoritë të caktuara si që janë studentët, mësuesit, po çon në drejt blerjes së kartonit të vaksinës dhe hyrjes përmes blerjes, le themi, edhe në portalin e Albania. Si do ta ndalni këtë fenomen pasi referuar edhe të dhënave nga policia e shtetit, blerja e kartonit të vaksinës duke mos e bërë vaksinën varion nga 100 deri në 200 euro. Ndërkohë kemi të dhëna që persona të shtruar në spital, që rezultojnë zyrtarisht me vaksinë, por që në fakt nuk e kanë bërë, mund të kenë humbur jetën apo janë raste të rënda në spital, kemi një hetim të tillë? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Spari besoj që Instituti i Shëndetit Publik nuk ka në detyrat e veta funksionale ndjekjen e rasteve, në këtë rast do thosha kriminale, të mos kryerjes së vaksinës e marrjes së një dokumenti. Pra, si me as strukturë e me këtë lloj kapaciteti funksional, e absolutisht nuk kemi struktura për të ndjekur. Spari, distancohemi, dhe kjo është shumë e rëndësishme, gjithë, jo vetëm Instituti i Shëndetit Publik, po të gjithë ekspertët e shëndetësisë, dhe ata që kanë mbaruar dje fakultetin e mjekësisë, së bashku me të gjithë të tjerët, ne distancohemi nga këto akte. Spari, dy janë dëmet, ndikojnë direkt në shëndetin e popullatës, dhe ligjismundjeve infektive ka mirë të përcaktuar se çfarë ndodh në këto raste dhe cilat janë reperkusionet ose masat që duhet merren. Së dyti, e rëndësishme është që pavarësisht çmimit 100 ose 200 euro, ne nuk kemi asnjë mënyrë për ta ndjekur këtë gjë, por unë besoj që me një përgjigje unë ju ktheva përgjigje për të dyja shqetësimet që ju ngritët. Tash është për mua është kriminale, ne distancohemi pa diskutim që nëse autoritetet do na kërkojnë të mbështesim me çmimin e këtyre rasteve, do të jemi aty për ta bërë pas një lloj hezitimi. Pyetja tjetër për sa i përket vdekjeve në spitale, do të me gjithë dashurinë dhe respektin e jashtëzakonshëm që un kam, jo vetëm për median, por dhe ju që na ndiqni dhe që na mbani në këmbë me pyetjet tuaja që mbase ne sta shkojmë më, ka disa element në kohën që ne kalojmë, të cilat janë hipotetike deri në dashurinë, do thosha në marrëzi. Pra, sot e rëndësishme është që ne së pari të jemi të qartë sa kemi të vaksinuar, të cilët kanë pësuar një rëndim të gjendjes së tyre, fatkeqësisht një fatalitet, dhe është te edhe pa mundur në kohë pandemie, sa do i dedikuar të jesh, të kesh mundësin që të gjesh në të gjithë këtë gjë, nëse ndo njëri prej atyre i cili pësoj një fatalitet, kishtë bërgjoja vaksinë.